Pa dyshim që Kosova dhe Shqipëria janë krah të pazëvendësueshëm për njëra tjetrën në çdo sferë të politikës, por edhe shoqërisë, dhe të cilat bashkërisht do të ngriten duke ndihmuar dhe forcuar aspiratat e përbashkëta në dobi të jetës qytetare, institucioneve, por edhe kombit tonë. Sot jemi bashk për t'i dhënë edhe më shumë kohje për bashkimit në kuadër të ofrimit të shërbimeve publike përmes profesioneve të lira ligjore. Avokatët, qofshin ata nga Kosova apo nga Shqipëria, do të ushtrojnë profesionin e tyre në cilin do vend, pa pasur nevojë të kenë shtetësin për katëse. Ndërmjetësuesit po ashtu do të mund të punojnë në fushën e profesioneve, pra profesionale, njëjtë në të dy anët e kufirit, po ashtu do të shtohen bashkëpunimet dhe lehtësimet për katëse nga fusha e notërisë ndërmjet dyja vendeve tona. Pra Kosova dhe Shqipëria, një atë i përbashkët, pavarësisht kufirit administrativ, çdo ditë më shumë do t'i trajtojnë njëjtë dhe të barabart qytetarët e njëra tjetrës. Deklaratat e reciprocitetit do t'jeni epilogu i punës që kemi nisur me ekipet punuese, të cilave nga sot i bashkohen edhe odat apo dhomat e noteris, avokatis dhe ndërmjetësimit të Kosovës, por edhe Shqipëris, do të mundsojnë që noterët, avokatët e ndërmjetësuesit të ushtrojnë aktivitetin profesional të tyre për shtatshmërisht nevojave dhe kërkesave të qytetarëve të të dyja vendeve tona. Duke qenë se nevoja e kësaj shtrirje të bashkëpunimit ka ardhur si kërkesë, por edhe si nevojë qytetarëve, zgjerimi e thellimi i këtij bashkëpunimi përmes deklaratave të reciprocitetit i kontribon drejt për drejt këtij interesi. Ne jemi të bindur në vullnetin e pamohushëm për përmirësimin e jetës së qytetarëve tanë dhe duke vlerësuar çmushëm arritjet e deri tanishme në zbatimin e marrëveshjeve të arritura, mbesim të përkushtuara në thellimin e mëtejm të bashkëpunimit tonë ndërqeveritar. Në këtë kuptim, siç kemi paraparë dhe me agjendë, sigurisht që pres të marrë fjalën ministri Manja, po ashtu kryetar të odave të noterisë, avokatisë dhe ndërmjetësimit, do ta marrin fjalën sigurisht në këtë takim në mënyrë që të shprehin vullnetin e tyre për këtë përbashkim. Unë jam shumë i lumtur sot që jam në Prishtinë, në krye të grupit të përbashkët punës, lidhur me zbatimin e plot të marrëveshjeve që kemi dakordsuar në mbledhjen e përbashkët të dy qeverive në qershor të vitit 2022, ku së bashku me miken dhe kolegen time Albulena Axhiu kemi shtrirë urat e bashkëpunimit të gjithanshëm edhe në fushën e drejtësisë. Sot janë bashkuar edhe kryetarët e odave, respektivisht dhoma e avokatëve të Shqipërisë, dhoma e ndërmjetësve të Shqipërisë dhe dhoma e noterëve të Shqipërisë dhe sigurisht edhe kolegët e tyre në Prishtinë. Deklarata e përbashkët, marrëveshjet e nënshkruara dhe të dakordsuara në mbledhjen e dy qeverive, sigurisht që nuk mbetem vetëm letër, kemi finalizuar një marrëveshje që tashmë po zbatohet, ajo lidhur që ka të bëjë me dënimet alternative në dy vendet tona, dhe sot jemi këtu për të gjetur rrugët e duhura ligjore që t'i hapim rrugë bashkëpunimit të gjithanshëm edhe në fushën e profesioneve të lira. Marrëveshjet tona nuk do të mbesin letër, sepse jemi angazhuar që këto marrëveshje t'i zbatojmë në funksion të përfitimeve të qytetarëve tanë në të dy vendet tona. Vullneti i dy ministrave dhe i dy ministrive tona është vullneti i palëkundur. Unë dhe kolegja Axhiu këto takime do t'i kemi të shpeshta me grupet e punës sa në Prishtinë, po ashtu dhe në Tiranë. Ndoshta do të bëhemi pak të bezdisshëm për grupet e punës, sepse jemi angazhuar që do t'i ndjekim të dy bashkarisht deri në fund të gjitha mbledhjet që do të zhvilloj ky grup pune. Unë jam i bindur që do të kemi edhe përfaqësues të tjerë që do t'i bashkangjiten kësaj trujeze. Mendimi i parë që më shkon është që këtu të kemi edhe dhomën të edhe përfaqësues nga agjencia që ne tashmë e kemi krijuar në Shqipëri që lidhet me agjentët imobiliar, sepse është një fushë bashkëpunimi që do duhet ta diskutojmë edhe në nivel të dy ministrive tona, edhe agjencia
edhe drejtoria e përgjithshme antikorrupsionit që është pranë Ministrisë së Drejtësisë. Pra, shofim, i kemi hapur të gjitha mbi tavolin dhe jemi të hapur për të gjitha temat. Jo thjesht dhe vetëm për të diskutuar për konsum mediatik apo politik, por qasja jonë është që këto marrëveshje të zbatohen një orë më përpara, sepse ka ardhur koha që ky kufiri që kemi këtu, që është tërsisht simbolik, të mos ketë kufi edhe sa i përket bashkëpunimit fushën e drejtësisë. Le të themi avokatët e licencuar Republikën e Shqipërisë dhe anasjelltas ato todos Kosovës, do të duhet gjejmë hapësira ligjore ta ushtrojnë lirisht profesionin në të dy vendet tona, pra të jenë pjesë të njëjtit sistem gjyqësor, në funksion të qytetarëve tanë, po ashtu edhe noterët respektiv do të duhet ta hapim tregun e punës, por edhe ndërmjetësit. Sigurisht që do të ketë rezultatet e veta, e përsasish kuadër këtyn e dy ministrive, shpresojmë bashkëpunimin edhe të profesioneve të lira, pra odave respektive të Kosovës dhe të Shqipërisë. Nga këto bashkëpunime të qeverive, të ministrive, e posaçërisht bashkëpunimin që do ta kemi bazuar në marrëveshjet e dy ministrive, besoj që do të na ndihmojë që bashkëpunimi ndërmjet odave respektive të jetë edhe më i madh, ashtu siç jemi munduar gjerë tani që ne si ode noterve edhe si një shërbim noterial i ri në Kosovë që të lidhemi dhe të kërkojmë ndihmë dhe bashkëpunimin e odës së noterve në Shqipëri, e cila ka pas një përvojë shumë më herë. Besoj që edhe bazat që mund krijohen nga këto dokumenta apo marrëveshje ndërmjet ministrive do të na ndihmojnë. Na në këtë 10-vjeçar të noterisë në Kosovë, hapat e para të noterisë kanë qenë kontaktet e para, ndihma e kërkuar nga Oda e Noterëve, Dhoma Kombëtare në Shqipëri, me të cilët kemi pas një bashkëpunim me të vërtetë të mirë, të gjertanishëm. Si thash, mësimet e këti shërbimi notarial i kemi marë nga shqiptarët dhe nga oda shqiptare, ku ndikim edhe në komisionin e parë duhet të përmendë, përshën kryetarja aktuale mbi Moza Sadushaj ka qenë edhe antare e pare komisionit të emrimit të notarëve të parë, ndërsa kolegu prezent nën kryetari Fatmir Laçej po ashton nga ditët e para është gjind me kontaktet, me trajnimet që i kemi pas këtu dhe përsaqërisht trajnimet të regullta që i kemi organizu në Shqipëri, ku kemi pas kontakte, bashkëpunimi dhe praktika të dyanshme në trajnimet që i organizu në Shqipëri dhe në Kosovë. Besoj që bashkëpunimi jonë dhe bashkëpunimi odave respektive mes Kosovës dhe Shqipërisë do të kenë tash edhe mbështetje në bazat ligjore dhe marrëveshjet që mund të arrijnë dy ministrit respektivisht edhe dy qeveritë. Ndihem vërtet i privilegjuar sot në këtë takim të rëndësishëm të organizuar midis dy ministrave dhe fillimisht desha t'ju përcjell përshëndetjet e përzemërtat presidentes Sadushaj, e cila për arsye puna nuk mund të vinte. Tashmë me notariatin kosovar ne jemi shumë të afërt. E ndjejmë këtë që nga fillimet e punës tonë, që nga provimi i noterve të parë të Kosovës, e ndjejmë këtë që nga përvjetoret që kemi organizuar dhe kemi qenë të ftuar nderi, e ndjejmë këtë edhe në takimin e 10 vjetorit të notariatit kosovar. Janë 10 vjeç. Ne sa po bëjmë gati të jemi 30 vjeçar. Me gjitha të si vlezën më të mdhenjë, nuk e kemi ndjerë veten në kushte jo të reciprocitetit. Bashkarisht kemi punuar që në fillimet e punës notariatit kosovar,
kemi shkëmbyer mendime, kemi bashkëpunuar, kemi bërë trajnime të përbashkëta dhe jemi ndjerë shumë afër, njëkohësisht edhe nga puna mjaft komode që na kanë krijuar dy kryetarët, zonja Arbena dhe zoti Aliriza. Që në miratimin e antarësimit të notariatit kosovar në Kongresin Botror të Unionit në Peru, ne e dim që patëm një luftë të madhe, sepse dhe aty, megjithëse organizatat ishin organizata profesionale, prap u ndjem që kishte dhe prirje politike, ku shumë nuk kërkonin që notariati kosovar të pranoi pasi qeverit e tyre gjoja nuk ishin pranuar nuk pavarësin edhe Republikën e Kosovës. Por, ne me shumë gulm ja dolëm dhe ishte vërtet një moment historik ai pranimit të notariatit kosovar në Unionin Botror të Noterve. Notariati shqiptar do të jetë gjithmonë krah për krah me noterët e Kosovës, pa bër rolin e Big Brotherit, por të bashkëmoshatarëve për të luftuar dhe për të arritur gjitha ato të drejta dhe detyrime që kemi. Po ashtu edhe me cilësin e këshilltarit përgjithshëm të Unionit Botror të Noterve, desha ti garantoj që edhe në Union, notariati kosovar do të ketë të gjithë përpjekjet dhe bashkëpunimin në mënyrë që ne të ecim krah për krah. Ju falenderoj shumë.